Unë kam marrë pjesë në shumë gora, si në Kosovë dhe ashtu, pashtu dhe jashtë vendet. Disa nga gorat që kanë qenë më të mdojat, ka qenë Festivali Olimpik, që është mbajtur në Slovaki, ku dhe aty kam pasur një performancë të mirë, edhe ka qenë një eksperiencë dhe aty shumë e mirë, pas edhe e ka qenë hira ime e parë që kam shku atje dhe një gorë shumë e modhe. Pashtu kam marrë pjesë edhe në Gjermani, ku aty kam arrit të fitoj vendin e parë në disiplinën kaluç, dhe kjo ka qenë po ashtu një arritje shumë e suksesshme për mua. Dhe në shumë gora të tjera, si në Kosovë ku jam kampione e Kosovës për vitin 2022, po ashtu dhe kampione e kategorisë juniore për 2023.